Pas deklaratës së Lulzim Bashës se në foltoren e Sali Berishës po shkon lumi ish qeverisjes, reagoi Flamur Noka duke thënë se do t'jep të dorheqen nga politika dhe mandati i deputetit, nëse në foltore ka një ish drejtues lum që ka bërë korrupsion gjatë pushtetit të PD-s. Sipas dokumenteve që po publikon pamfleti, rezulton se Flamur Noka është një nga ish zyrtarët lum të pushtetit 2005-2013 të PD-s, i cili ka përfituar padrejtësisht me dokumente false 5 apartamente banimi në Tiranë dhe Sarand për veten dhe familjarët e ti, me gjoja status të pastre dhe familje të varfra. Nuk janë shpifje kundër figurës politike e të mulit, por janë vendime zyrtare të firmosura nga dy drejtorët Ilirian Proko dhe Arben Qiriako dhe nga kryetari i bordit të entit kombëtar të banesave, Orhan Sakiqi, në kohën kur Flamur Noka ka qenë vetë zëvendës kryetar bordi, më 12 mars 2007 me vendim numër 25, numër 277 protokoll, enti i banesave i ka dhënë Flamur Nokos 50 milion lek për strehim në Tiran, duke e trajtuar si rast emergjent për strehim, ku si pas përcaktimit në vendim, rezulton se ka votuar edhe vet. Referuar deklarimit pasuror që ka bërë, rezulton se Flamur Noka nuk ka qeni pas tre, por ka patur apartament 83.7 metrë katror të rruga Andon Zako Qajupi. Madje nuk ka qenë as i varfër, sepse ka patur disa llogari bankare, madje ka marrë edhe 30.000 euro kredi për blerje makine, ndërsa dy vëllezrit e ti njëri me banim në Belgjik, tjetri në Kukës, motra me banim në Kukës dhe kunata belge me banim në Belgjik, po në vitin 2007 bashkë me mulin, kanë marrë apartamente banimi në Saran nga enti kombëtar i banesave, duke përdorur letra false si gjoja të pastre dhe familje në nevoj. Vëllai i tij që jeton në Belgjik ka marrë apartament 121.67 metër katror në Saran, mirë po në të njëjtin pallat ka marrë apartament 62.83 metër katror dhe bashkëshortja e tij, Lucina M.G., faktet banuese në Lede Belgjik dhe pashtetësi shqiptare, por e trajtuar si e pastre e varfër në Sarand. Dhe vëllai tjetër me Vlan Noka nga fshati Nova i Kukës ka marrë nga enti banesave hyrje 62.83 metër katror, po në të njëjtin pallat në Sarand me dokumente si i pastre dhe familje e varfër. Po kështu Lule Basha Noka, motra e Flamur Nokës me banim në Kukës, ka marrë nga enti kombëtar i banesave apartament 62.83 metër katror, po në të njëjtin pallat në Sarand me dokumente si e pastre dhe familje e varfër. Këto 4 apartamente në Sarandi kanë marrë si familje të varfra, mirë po në kontratat me entin kombëtar të banesave, thuhet se pagesat i kanë bërë brenda ditës me para në dorë, konkretisht me vlerë 3.2 milion lek apartamentet 62.83 metrë katror dhe me vlerë 5.9 milion lek apartamentin 121.67 metrë katror. Fakt, në muajnë gusht 2012, vetëm 3 muaj pasi u emrua ministri brendshëm nga i varfër me banes sociale, Flamur Noka bleu një apartament 190 metrë katror të palati i kuq të liçeni artificiali Tiranës, ndërsa pas 8 muaj shbleu edhe një vil 580 metrë katror në Lalz. Faktet provojnë se Flamur Noka është një nga ata ish drejtues që Lulzim Basha i quajti lumi i pushtetit të PD-s, të cilët po mbrojnë Saliun pas vendimit non grata që i stampoi Dash. A do jap muli dorheqje nga mandati i deputetit dhe nga politika siç deklaroi publikisht, apo do qëndroi derisa ta thërras paku? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.